Zoti Mustafa, më nga tregu për që takime që pat me ambasadorën. Jemi prej Index Online. Ma është ofrë marveshë me vetë ndosë, Zoti Mustafa. Do të bisedoj tjetër në këto qështje, do të mundohemi që dhe gjejmë hukën në dhe marveshje. Ambasador të interesuar që Kosova këtë qeveri për këtë arsye dhe vinë bisedojnë me ne dhe ne jemi interesuar të nashkër edhe më shumë sa pasi ta kemi. Sa më shprejt Kosova të bëhet me qeveri, nuk e një për gjitha procedurët për shtetërës. A do të insistoni për kryetorën e kuvendit, Zoti Mustafa?